Komenti tre bazave Nga shejës Ali i bën Feuzan, el Feuzan Dhe me dijen E dyta E dhe me të Fjala e ti veprimi me të Ka për qëllim dijen Sepse nuk mjafton që njeri ju të japë mësim e të marë Por pa tjetër i duhet të veproj me dijen e ti Dija pa veprë është argument kunder njeri ju Dija nuk është e dobishme Vecëse duke e vepruar Kush di dhe nuk vepron, ka marë zemërimi në Allahut të ndaj vetës, sepse e një të vërtetën dhe braktis mbi die. Poeti ka thënë, dietarin që me dien e ti nuk ka vepruar, për para adhruesve të idhujve, ka për të dënuar. Kjo është përmendur me hadithin e nderuar, i pari për tyre që me ta do të ndizet të zjarit ditën e kiametit, është dietari që nuk ka vepruar me dijen e ti. Dija është e shoqëruar me veprën. Vepra është fruti i dijes. Dija pa veprë është si pema pa frut, nuk ka dobinë të. Dija, ajo është zbritur për shkak të veprës. Ashtu si vepra pa dije është e kotë dhe humbje për personin. Nëse njëri vepron pa dije, vepra e ti është humbje dhe lodhje për personin. Pegamberi sallallahu aleyhu e selem ka thënë: kush vepron një vepër që nuk është si pas urdrit ton, ajo është e refuzuar. Për këtë, ne ledzojmë në surën Elfatia në gjdo rekat. Na odhëzo, na jep sukses, na përforco në rrugën e drejtë të njohje së dije së dobishme dhe pasimit të saj, vepër së mirë. E treta, thirje për teka jo. Në rrugën atyre të cilet i begatove me të mira, që janë pejgamberët, sidikunët, besnikët, shahidët në fjalën e tauhidit dhe salihinët, pasuesit e pejgamberit. Jo në të atyre që kundër vetes tërhoqën zemërimin tënd, që e braktisën të vepruarit me dijen Jehudët dhe kush i përngjau atyre E asë në të atyre Që e humbën veten Që nga injuranca dhe pruan pa die Nesaret dhe kush i përngjau atyre El Fatiha 6-7 Allahu i ka quajtur ata që veprojnë pa dije të humbur dhe ata që din e nuk veprojnë se so u ka rënë zemrimi Allahut pra të kemi kujdes për këtë sepse është mjaftë e rëndësishme 9. fjala e ti, thirje për tek ajo ka për qëllim se nuk mjafton që njëri të mësoj të veproj në veten e ti, ndërko që nuk fton për tek Allahu. Por, me do e mos, a i duhet i ftoj të tjeret, Kështu a i bëti dobishëm për veten edhe për të tjeret, sepse kjo dje është amanet, nuk është pronin jotja që ta rezervosh e ti ndalosh njerëzit prej saj. Njerëzit ka nevoj për të, prandaj është dhe për ty, kumtimi, sjarimi dhe thirja njerëzve për të kemira. Këtë dje të cilën Allah të ka ngarkuar, nuk është vakëf për ty, por është për ty dhe për të tjeret. Mos e blloko në vetën tënde, e ti pengosh njerëzit nga përfitimi prej saj. Për kundrazi, është i do kumtimi dhe i saj për njerëzit. I lërsuar ka thënë, dhe kujtoj njerëzit, kura lau i mori besën e rënd atyre që është të dhenë libri, të urati dhe njëgjili, që ti e i dërguar i allaut me të vërtetën, që tu asjarosha të njerëzve dhe nuk do të fshihni të jetë sjarimi plot, pa fshehje në të dhe pa devijime që të besoni Muhammedin a.s. dhe të ngrini emrë e ti të kënjerëzit në mënyrë që të kemë përgatitje për që e në ti që kur të dërgoj Allahu të pasojnë. Alimran 187 Kjo është besa që Allahu u amori djetarve, që të sjarojmë njerëzve atë që ka aji u akamësuar atyre me qëllimin e përhapjes të së mirës dhe nxjerrjes së në njerëzve nga errësira tek drita. Kjo është puna e të dërguarve Alehum Selatu ve Selam dhe atyre që i pasuan ata. I lartësuar ka thënë: "Thuaj ju o Muhammed njerëzve, kjo thirrje për tek Teuhidi, adhurimin e sinqert për Allahun pa urtakëri për të, është rruga ime. Un ftoj për tek Allahu" të këdëshmija la ilah e ilallah dhe të këdispozitat e tjera të fes mbi dijet të sigurt që dalojnë midis të vërtetës dhe të kotës. Unë dhe kush doj që më ndjek mua, shok të mi, ftojmë të këveqimi Allahut me adhurim dhe thuaj se i pastër, i lardë dhe i madhuruar është Allahu që të ketë për të ortak në zotrimin e ti apo tjetër të adhuruar me të drejt në sundimin e ti dhe unë nuk jam prej mushrikve, jam i distancuar prej tyre. Yusuf 108 Kjo është rruga e të dërguar i cilë Allahu a.s. dhe rruga e njekësve të ti, dia dhe thirja për tek Allahu. A i cili nuk thëret, nërkoj që ka mundësi për thirjen, ka dia dhe e fshëha a i do të kapet me fre për i zjarit ditën e kiametit, si që është në hadith. Enzori e Budaudi, Tirmidhiu dhe Ibn Majhe, nga hadithi i Ebi Urejres, radi Allahu anhu, ka thënë. I dërguari Allahu, cali Allahu aleyhu e selem, ka thënë, Kush shpyetet për një ditë dhe fshe, Allahu do të kap me fre për e ditën e kiametit. Dhe i bën magje nga hadithi i Ebi Seid el Hudri, radi Allahu anhu, ka thënë. I dërguari Allahu, cali Allahu aleyhu e selem, thënë, Kush fsheh një dije që me ta Allahu të Allahu bën dobi tek çështja e njerëzve, në çështje të fesë, atë Allahu do ta kap me fre prej zjarrit ditën e Kiametit. Fjala e tij, durimi gjatë vështirsive në të, është dituri, se ai që ifton njërzit, i fton njerëzit, i urdhëron për të mirën dhe i ndalon nga e keqja, do të përballet me ngacmimin nga të, nga të qind, sepse shumë njerëz nuk e duan të mirën, por duan epshet të ndaluarat dhe tekat e kota. Kuru vina të dyre dikush që fton për tek Allahu, që të heqin dorën nga tekat e tyre, me pa tjetër që do të ketë prej tyre që kunder vepron me fjal apo me veprim. Prandaj është dhe tyrë për atë që efton për tek Allahu, e që fërkon fytyren e ti të jeti duruar ndaj dajnë nga smimit, e të vazhdoj në thyrjen për tek Allahu. Shembul i ti për të janë të dërguarit, alejmu salatu wa salam dhe mëj miri tyre, e i fundit i tyre, Muhammedi sallallahu aleyhi wasallam. Qfar hasi a i për njerëzve? Sa a i lënduan me fjallë me veprime? A ta than, a i është magjistar dhe gënjështar? E than, është i të shmondur? Than për të fjallë të cilët Allahu i përmonë në Kuran. E të rejtuan me lëndim, e kanë gjuetur me gurë sa që e kanë gjakosur në thembrën e ti sallallahu aleyhi wasallam, kura i fton të për tek Allahu i kanë hedhur të brendshmet e dheve së therur në bishpinën e ti, kura ishte në seqë dhe në kabe. E kërsenuan me vdekje dhe janë përpjekur për këta. Në beteje në hudit i ndodhi ati, sallallahu aleyhu e selem dhe shokve të ti, ajo që ndodhi, i thyën dhëmbët e parë, e qanë në kokën e ti, sallallahu aleyhu e selem, dhe ra në një gropë dhe aji është pegamberi Allahut. E gjithë kjo vështërsi është në rrugën e thirjen për tek Allahut por a i duroj dhe u përbal. A i, salallahu alie u e selim, është në i mirë i kryesave. Për për atë që ngrihet me këtë thirje, me pa tjetër që do të përbalet me vështërsi, në varsi të imanit edhe thirje së ti mirë, po a i duhet të duroj, për sa është në të vërtetën, të duroj dhe të përmbajt sepse a i është në rrugën e Allahut dhe a jo që e prejkë prej vështërsive do të jetë në anën e peshore të mirëve të ti. Shpërblim nga Allahu subhanahu wa taala. 11. Argumenti është fjala e lartësuarit. Betohen për kohën që është nata dhe dita, vendi i veprave të robërve. Nuk ka dyshim se njeriu është në një humbje e mangësi të sigurt, i rrethuar prej saj nga të gjitha anët. Përveç atyre që besuan në Allahun, e adhuruan atë të vetëm pa urtakëri dhe bën vepra të mira, të sinqerta për Allahun dhe në pasim të të dërguarit të Tij sallallahu alejhi wasallam. Dhe këshilluan njëri tjetrin ti përmbahen të vërtetës që Allahu zbriti në librin e Tij dhe këshilluan njëri tjetrin për durim ndaj bindjes së Tij. Suratul Asr. Është detyrë që këto 4 çështje ti mësojmë në formë të detajuar. A ka argument për atë që thashë ju? Është detyrë për ne mësimi këtyre 4 çështjeve a i vetë nga ka premtuar se nuk thot diçka pa argument, atëherë, ku është argumenti? A i tha, argument për këtë është fjale e të lartësuarit. Bismillahirrahmanirrahim Betohen për kohën Nuk ka dyshim se njeriu është në një humbje të sigurt Përveç atyre që besuan Dia pikësëpari Dhe bëm Dhe bëm vepra të mira mësuan dhe vepruan me dije, dhe këshiluan njëri tjetrin të përmbajnë të vërtetës, duke bërë thirje të këdje do bishme dhe vepra e mirë, dhe këshiluan njëri tjetrin të jenë të duruar, nda i vështërsive që hasën gjatë thirje së njerëzve për të ke mira që e kanë mësuar, që Allahu u a ka urderuar. Përveç atyre që besuan, kjo është qështja e parë. Dije sepse imani nuk eksiston pa dije, Ajo është njoja e Allahut, njoja e pejgamberit të tij dhe njoja e fesë islame me argumente. Çështja e dytë, dhe vepruan vepra të mira. Kjo është veprimi me dijen. Çështja e tretë, dhe këshilluan njëri tjetrin me të vërtetën. Kjo është thirrja për tek dia dhe vepra. Çështja e katërt, dhe këshilluan për durim ndaj vështirësive në rrugën e thirrjes për tek dia dhe vepra. Fjala e tij subhanahu wa taala betohen për kohën. Shkronja wow është wow i betimit. Koha është emri mbi të cilin është betuar. Në gramatikën e gjuhës arabe, kjo është me xhurur. Shenja e xherit të ti është kesra. Qëllimi me të është koha, periudha e jetës. Allahu i lartësuar betohet për kohën e ajo është e krijuar. Allahu betohet për atë që dëshiron për krijesave, kurse krijesa nuk betohet veç se për Allahun. Allahu nuk betohet vetëm se për një gjë që ka rëndësi, dhe në të gjendet një jetë për ja jetëve të Allahut Subhanahu wa ta'ala, kjo ko përmbanë nësim dhe ka rëndësi. Prandaj dhe Allahu betohet për kohën, për natën kur mbulon, u betua për paraditen, përse për ketë krijesës, asaj nuk i leo betohet veç se për Allahun, ne nuk na lejohet të betohemi për tjetër veç se për Allahun. Ai sallallahu alaihi wasallam ka thënë: Kush betohet për dikë përveç Allahut, ai ka bërë muhim ose urtakëri. Dhe ka thënë: Kush betohet, le të betohet për Allahun ose për ndryshe, le të hesht. Allahu betohet për atë që dëshiron, ai nuk betohet veç se për diçka që ka rëndësi dhe gjendet këshill në të cili është mësimi që nxjerret nga koha? Mësimet janë të mëdha. Qarkullimi i vijueshëm i natës dhe editës, i ditës, këmbimi i i njëra tjetrës, secila prej tyre merr prej tjetrës, kur njëra zgjatet e tjetra shkurtohet. Është ky qarkullimi i vijueshëm i tyre në këtë sistem të mrekullueshëm i cili as prishet e as ndryshon. Ky është argument për fuqinë e Allahut subhanahu wa taala. Pastaj, ajo që ndodh nga ngjarjet vështërësit e mëdha që bijen sprovat apo begatit dhe mjërësit, gjithka që ndodhë në këtë ko është prej mësimeve. Po ashtu, nata dhe dita është vendi për veprën e mirë. I lartësuari ka thënë, dhe a është i cili e bëri natën dhe ditën të pasoj njëra tjetërën, për herë nuk bashkohen edhe nuk largohen, e ka bërë kohë të robërve për adhurimin e ti, kështu që kështu që kush nuk a rinë diçka natën e kryen atë ditën dhe e kunder ta. El Furkan, 62, është për qëllim pasimi që i bëjnë njëra tjetërës.